Por në fakt më duhet të mbyll dy ftesa që kam. Të cilat janë jashtë, besoj, ëh? Po, janë jashtë. Sa mirë. Një në Madrid, edhe një në New York. Duhet të zgjedh. Kështu që në bas kësaj zgjedhjeje... Kam përshtypjen që të zgjedhësh Madridin. Se është vëndi i artit edhe piktura do me thëmë preferohet shumë. Nga libra që kem, maj se kam djeni unë nga libra që ledzoj nga filmat që kam parë.